Shumica e shqiptarve janë në pritje të hapjes së negociatave me Bashkimin Evropian, por atyre po ofrohet një menu tjetër, Shengeni më i vogël si pjatë e parë, thuhet në nënshkrimi, një deklaratë në orë për krijimin e një Shengeni të vogël ballkanik, por që Kosova ka kundërshtuar kategorikisht, duke cilësuar si një përpjekje për rikthimin e ish Jugosllavisë. Kjo ide hedhur nga presidenti serb Vučić ka si qëllim përmirësimin e lidhjeve tregjeve rajonale, duke mundësuar rrjedhën e lirë të mallrave, njerëzve, shërbimeve dhe kapitalit në tregun e 20 milion njerëzve. Projekti që imiton bashkëpunimin doganor mes vendeve të BES, qarkullon prej vitesh, por deri më tani ishte lënë në harres, ashtu si shumë premtime të politikanëve ballkanik. Ambasadori i Bullgarisë në Tiranë ka folur nga Vlora për këtë ide, duke dhënë edhe qëndrimin e tij. Është naçi të kërkuarim në moment të shumë vështirë. Me rëndësi është punjatje, nocioni i këpo flagëme za tezi punjatje. Ide kemi për këta nocioni. Bëgëskëtë pozicija, këtë stane jasno i mnogo jasno po vreme i në bëgëskëtë përcidatorstë për së majstë godinë. Së BES nga Bulgarinë. I fokusë këtë një složikme në temat të svërzënust. Dhe akcentin që ne që e vëm mbi lishmërin në të gjitha dimenzionet e lishmërisë. Pokazva naše të rëzbërëne, pokazva naše të rëzbërëne za njëmkëdimusta od задълбочаване на връзките между страните в региона, не само между страните от Западните Балкани, но между Западните Балкани и Европейския съюз. Тоест това не е процес, който е насочен само към улесняване на контактите между страните, шесте страни от Западните Балкани, но и между тях и останалите членки на Европейския съюз. Транспортни, дигитални, енергетични, people to people, хора, директни контакти между хората и бизнеса. А това, за което вие говорите, разбира се, ще бъде полза от всички с улесняване на преминаванията на границите, особено за бизнеса. Не мога да ви кажа, че само губят се стотици хиляди часове в административни такси, но все пак призовавам винаги да се конкретизират термините, когато се говори, защото журналистите лесно говорят за балкански Шенген, все пак нещата са малко по-различни, но ние сме тук, както казах, да помагаме. И това е цела на България. Шиприя, Сърбия и Мализи до të diskutojnë në fakt se si të liberalizojnë tregjet e tyre, ashtu siç bëjnë shtetet e Vishegradit. Por këtu analogjia ndërpritet, sepse shtetet e Vishegradit nuk ishin çështje të pasgjidhura politike mes tyre. Një nismë e tillë, pavarësisht suverenitetit për vetëvendosje të çdo vendi të përfshir ose në projekt për të përfshir në të, ka impakt direkt jo vetëm mbi sigurinë e vendeve të përfshira, por edhe vendeve fqinje të lëna jashtë kësaj nisme. Ai lidhet po ashtu edhe me procesin e dialogut të vendit tonë me Bashkimin Evropian, procesi i cili dihet që synon arritjen e standardeve të Unionit. Ekonomistët vlerësojnë se duke krijuar një mini Schengen në Ballkanin Perëndimor, kompani nga i gjithë rajoni do të fitojnë një treg më të madh rajonal të përbashkët me gati 20 milion konsumator. Nisma u mirëprit nga dhomat rajonale të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor, të cilat mbledhin më shumë se 350.000 kompani.